Ndërko ka ardhur me njëherë reagimi i Lulzim Bashës, me njëherë pas deklaratës së Gazmen Bardit, fryma e debatit konstruktiv me të cilën kërësia e Partisë demokratike debatoj për më shumë se 8 orë për gjetin e rrugës më të mirë në funksion të riorganizimit të PD, është shenje i qartë e një reflektimi të thellë që ka njësur brënda familjes tonë politike. Nuk ka gjë më demokratike se mendimet e ndryshme në një forum politik. Debatet dhe mendimit ndryshet duen respektuar nga të gjithë. Vlera demokratike që nga drejtojnë në këtë rukëtim të vështirë për ne demokratët nuk mund të cënohen nga asë një individ. Refuzoj dhe dënoj me forcë shdo përpjekje për tensionimin që ushqen kulturën e vjetër politike të baltës dhe shantajit me të cilin jemi ndarë një herë e mirë dhe që duhet lënë pas. Pra nga njëra anë Gazmen Bardi kërkon distancim, nga anë atjetër Lulzim Basha e quan në frym dhe debat konstruktiv. Dua të ledzoj shumë shkur dhe një reagim të deputetit Ervin Saliani, i cili... Uh, e, e, e ka bërë këtë reagim pra që në orët e para të mëngjesit, dhe do ledzoj shumë shkurt. Uh, Langaraq me ramën gangster me demokratët që e mbështesin. Si që kam paralemruar prej më shumë se një viti, Lulzim Basha nuk është larguar as një dit duke përdorur truke për të zvarritur pavarësish se nuk ka as mbështetje, as elektorat dhe as parti. Sjelja prej despotit, tentativa për pronsin e kolibes, dhuna, gjua dhe veprimet bjendesh me vlerat përendimore dhe euroatlantike përfajsojnë hiqë më pak se putinizmin e kulturës politike. Demokratët duhet të ndajnë me forcë nga kjo sjelje, thot Ervin Saliani.